Mos bindje civile, thot opozita në Shqipëri, në 3 tetor 2024. Më 7 tetor do të bëjë një tubim pa motiv dhe pa ide, kundër kujt, kundër qeverisë aktuale. Ja doli opozita në shesh. E pastaj, asgjë, pas një program. Po njerëzit dhe opinioni publik çfarë do dëgjojnë? Asgjë, atë që kanë dëgjuar. Po pse e bëjnë? Askush nuk e kupton. Por thonë do protestojnë kundër arrestimit të Berishës dhe dënimit me një vit burg të Salianit. Asgjë. Ja dolën, e pastaj, janë mirëran se kjo po tjetë politike si lëvizje, kuptohet se bëhet për të ardhur në pushtet, por në pushtet vjet me vota dhe votimet bëhen në vitin 2025. Atëherë, asgjë. Po mos bindja civile ç'është? Asgjë. Sepse mos bindje civile do të thotë që të mos respektosh ligjin dhe ta shkelësh atë. Atëherë kuptohet se shteti i dhunës si përgjigjet me forcë dhe forcën e ka shteti. Po protestuesit jo paqësor, shteti do t'i ndalojë me izolim dhe do t'u ngrejë padi penale për shkeljen e ligjit. Domethënë që do dënohen. Sigurisht që do dënohen se mosbindje civile do thotë vepër penale, sepse një turm njerëzish kërkojnë të shkelin ligjin dhe të ushtrojnë dhunë në qytet. Po pse e bëjnë kur çështja është e tillë? Nuk kanë ndërmend dhe nuk kuptojnë, por ecin sipas mendjeve të çturura që duan të ushtrojnë dhunë pa e ditur se pse. Atëherë, asgjë nuk bëjnë dot. Po pse e bëjnë? Sepse kanë frikë nga arrestimet që pritet të bëjë SPAK në luftën kundër korrupsionit, por a e ndalojnë dot luftën kundër korrupsionit që ka nisur në Shqipëri? Jo, e kanë pamundësi absolute. Po pse e bëjnë? Frika e luftës antikorrupsioni ka trëmbur dhe i ka hedhur në shqetësim krerët e tyre. Po populli do t'i përkra? Jo, një lloj si 3 apo 4 herët e fundit. Po SPAK-u do të vijojë arrestimet kundër korrupsionit? Sigurisht. Atëherë, sërish asgjë. Po asgjë, se është një shqetësim që shkon drejt zeros.